Vlog, bra! Hej shok dhe shoqe, qa bu cigaliut, mirë se ardhët në video në re, që jam të bo video në re, video jime e parë të kanali ri, mirë se ardhët tonë, nëse jeni tri, mos harroni subscribe, ju lut në njerës, nëse dëshironi sa më shumë video, bëjni like, eksplodoni, krejt butoni like, edhe, rini aktiv, do gjithi 5 fitus nga ju, vetëm qa vinë me bu like, këtë video, edhe lene në koment me ID-në juve edhe shënoni disa fjali që me ditë për nga jeni me unë juftu na a bashkë me ditë kujtë jom kaja dho dhërotën. Sot do luemi me qunat, një loj Free Fire raket, kështu që leta shofim se qka do ndullë. Okej, quna! Hello Eli, Lindi, Diti, ka po shkojnë mi gjem? Hello. A po shkojnë mi këtu në fonda? Ok, përshkojmë është atje, tek zona blu. E ju ka kështë një mrejnë, a? Unë e jashtë. Bëni gati, djemë, bëni gati. Ullë shumë. Përshkojmë tek shqipjarë dhe ta në takëshyrim se qa përbot. Uha! Një shala kemi njerës qëto të t'i bojmë i do vrasje të mira. Shkojmë. Opa, jackpot. O, leja të skuter se shku në vesh, të vjerë. Leja skuterin. Se shku në palesh. Hajde. Opa, mora qanë qëta. Mosë ja gjish me morë lute, tani me shku në vend pjute. Kuda? Përbojmë nga lute, tani... Shkojmë pik. Tani ka shumë njërë. Ta shof me apo mu mi me lujt mirë që këtë lojë njerëz më sarani like pasi që është video jeme parë në këtë kanal. Po djemë, të unë i marë e najtë gjo? O që ka dënë sniper? Ja, bë bro. Se armë t'i kom gjithë të mirë, aveq t'a këqyrëm dojmë na i vrasje të mirë. Po pra Lindi! Po Lindi, ka zonë bë na i furë o bjerë. Në ka zonë na i furë? Pa. Jënë kanë dy lopë, jënë kanë të jetë rrugët. Njona ka bo muu, jetra ka bo, ka thonë, ma vlje dhe fjallin për i goje. A e kitë në jam asë furë të bjenë. Në kanë shumë bjenë men asë një. E që asë një, a? Eli në është të bjenë. Ja, asë në zhjitë, zhëtëm. A, Eli kalëzëhe, na jenë, kalëzëhe. I këshyre duni forë se janë të furt, a? Me Lamborghini, atyre dhe me Lambo, a? Ardit? Allah i ki bërë ejnët. Ajë të edhe qëtë të bëjmë një foto, e? Ajë të ardit. Drejtonë në rrënë mirë, veç pak. Që qëta? Mamas! Lej me Lamborghini që aty o bjerë. O Lindi, dil knejna! Na, uhe. Hajde se shkuem! Edhe 29 vete janë. Shkuem nane motër. O, 29 vete asë një kill, hajde. Së pa dalin a vjen. Kjo është njerës loja ranket. Kështu që në video të arqme do postojmë na i video tjetër. Kështu që rene shioni video. Hej, një
njerës, sot kemi tregu për çket lojë e re e cila quhet Art of the Luj, shumë interesante dhe mega logs ku domthon ket lojë, mujtni me domladu lojën në Steam përmes linkut e parë në description, domthon çai keni aty. Art of the Luj domthon që ka shumë mapa, ka shumë opsione të ndryshme ku çka është më interesante se mujtni domthon me luftu këtu me monstera, me përbinqa shumë të ndryshme. Për pos kësaj kemi dhe më thonë edhe monstera që janë bosa që dhe më thonë dush me luftue. Si dhe mos tek mapa por dhe më thonë i kini interesant derisa tja filloni, edhe për pos kësaj që bo dhe më thonë ka dhe mapa të ndryshme që janë dhe më thonë në ketë loj. Kjo është loja Arto dhe mujtni me domladu dhe më thonë loj në Steam kush ka dëshirë, gjithashtu bojeni support edhe wishlist lojen cila quhet Arto. Kjo është loja Arto, shifini deri në Stasa. Mos harroni like, subscribe. Gone lindin, eh. Gone lindin. Hop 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 traveta. Ni ekip kanë. Yes. Bravo, zve u prish ma në fund. Bravo. Mdo ku se... Shek Eli që ka glitch. Ha? U glitch të Eli, u glitch a dol piloje mdo ku se. Ku me dit, si di qa u? Qtu ko njerë si e grulli. Po vin me ta rrujt shpini. Are të këshirën të marrë sëte një loot. Arditi bre. A mos keni albet na i qelsa jo? Qelsa s'keni jo? Me qelë një asit ashtë ata. O, e pështoj dikush ata e, këshirë shqip një mas. Hec, shko një mas. Goni, vrafoni. Me shkillot mos jopni, e! Ka, që është nga ka ngulla. Që ulqu njani. Në hi ka një një. Në zhi. Së di sa veta janë rinjallë, burë. Po që si sjetë. Ko? Mëte, së më të po sena në. A kini vë nëjë gëzysh skopa nëjë sena? E ekstra helmet. Unë jam me skopë rëtë dotit, o burr. A po dënë nëjë? A ki nëjë gëzysh? Olin. Në të stakën të. O, njerës! Knock! O, sa shpejt e s'ka? Po tjetër ve? Që atjetër s'kja? Po. Eci pra! Mega loop! Iku pra iku. Ata njës të pes. Jove qave me. Jove. Mirë është mirë. U vesh për më vinë një skop u burë. Skop.
fa scopia. Sa vreau sa, sa vreau sa, i che ne bo? Nu e cam eu. Sa? Nu e cam eu, fiat. Ardite ato u sa e ko, ki ka bo nja pes. Bravas. Rune, a? Runo. O, tjetër, tjetër, tjetër. Kuhu, ketë ka kanë qëto. Son! Kush ka dëshirë me marrë pjesë për me fituar 200 diamanta të papjem të bo giveaway, mos harroni të regjistroheni përmes linkun që keni në description të kjo faqa dhe keni domethënë mundësi me fitu 200 diamanta në lojën Free Fire. Kush është regjistruar ju lutem shënoni hashtag e kryva. Kjo është një faqe që mundni domethënë me i testu lojat që i qesin këta, edhe mundi me marrë pjesë me fitu domethënë shpërblime që i keni këtone. Edhe këto mundi dhe më do me morë shpërblime tasjera, mausa dhe shumë shpërblime tjera, për vetëm që dujtë në dhe më thonë me lutë lojat që i qesin këta. Faleminderit shumë, peace. Pa blok, bre! Ku, nja sa e kam bo. Oj, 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 oj. A fat? Po, e po, shle. Non, kila e një të rapi. Që që një të rapi? Let's go, let's go, let's go. Mira, shtash është lëks. Edhe 2 ekipe janë, a? 2 ose 3, të bëjën. Jo, kejt 3. 3 dhe në më konë kejt, pa mërë meja. Si aliena imi të shkua, push. O, që nëjt, nëjt, nëjt! Ku, gjithë thë, këpën. O, prejt një atjem të misune. E ullë në arditin. O, shit, në kanon. Help me! Stop, stop, stop. Easy. Ah, zona ta? GG. Let's go! Njerëz, shpresoj që i ka pëlqyer, mos harroni like, subscribe, edhe deri në videon e ardhshëm. Peace.